Shtrëngtimi i energjisë elektrike ka përplasur bordin e zyrës së regulatorit të energjisë dhe deputetët e kuvendit të Kosovës, teksa po raportonin për planin e performancës së zërejës për vitin 2023. Ligjvënësit kanë akuzuar bordin për shtrëngtimin e faturave për qytetarët për 15%. Deputeti i partisë në pushtet Driton Hyseni tha se nuk mund të ketë shtrëngtim të tarifave për shkak të shkeljeve dhe mos performancës së mirë të dy operatorëve vitin e kaluar. Operatorët kanë dështuar në nominime me kohë dhe prandaj janë xhëbitur. Kështu që nuk mund të vim në situatën kur do të kemi rishërtim tarifave për shkak të shkeljeve dhe mos performancës së mirë të dy operatorëve gjatë vitit 2022 dhe të vim në fillim vitit 2023 të kemi një situatë kur mos performanca e tyre tash duhet të jetë barë për qytetarët e vendit. Kundër shtrëngtimit të energjisë elektrike u shpreh deputeti i AK-s Palekaj, i cili këtë veprim e konsideroi si gabim trashanik. Mendoj që vini drejt të ngritja e fakturimit, e çmimit në faktur të energjisë elektrike, është e pa kuptim dhe nuk e keni pas për bazë fare gjendjen ekonomike, pagat e udhëtar, ngritja e çmimit enorme bazike dhe... Kritikave kryesuesi bordit të zërejës Ymer Fejzullahu i u kundërpërgjigj duke thënë se shqyrtimi tarifave po bëhet për shkak të kostos së lartë të importit. Nuk është e vërtetë që është për shkak të mos performancës tyne, është për shkak se kosta e importit është shumë më e lartë se ç'është parashikuar. Edhe nuk ka të bëjë gjobat as nuk hinë, as nuk paguhen nga ana konsumatorëve, edhe nuk hinë në kuadrin e kostave që ne shkurtojmë. Teresa dhe shefja e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje Mimoza Kusari Lila kërkoi sqarime nga Fejzullahu nëse janë marrë parasysh vetëm kërkesat e Kecit dhe Keskos. Na është që vetëm kërkesat e Kecit dhe Keskos po merren parasysh tash në kërkesën e shqyrtimit të tarifës. Gjatë këtij viti me bilancin energjetik është parapat të kemi investime kapitale. E çka do të thotë kjo? Do të thotë që ajo energji, cilat është desh të blihet nga ana Keskos, kostet dhe Kecit, me çmimin që e përmendët jo 29 edhe 36, do të blihet me çmimet e tregut që janë paraponë nga ana Azurrejs, 150 dhe 160 euro për megawatt në këtë periudhë tarifore. Komisioni në fund miratoi planin e performancës së zërejës për vitin 2023.